Dashuria është e papritura më e bukur, Heidi përlotet nga mesazhi në nësë saj. Pasditën e sotme, produksioni ka sjellë në Big Love, puntatën e caktuar dhe dedikuar nga mesazhet e familjarëve apo dhe fansave të këtyre personave të cilët janë në pjesë e këtij edicione, ku banorët janë të pozicionuar përpara një LED walli, teksa marrin mesazhe pafund mbështetje suportuese, emocionuese nga familjarët, mbështetësit e suportuesit e tyre për jo vetëm. Teksa pak momente më parë, Egla mori një mesazh prej nënës së saj ku bëri të përlotej, ishte radha e Heidit kësaj herë të merrte një tjetër mesazh. Ajo është përlotur pasi ka marrë një mesazh emocionues dhe kështu nga ëma ku ajo ka shkruar: "Na ka marrë malli për ty. Ne të ndjekim me kënaqësi dhe do t'i mbështesim gjithmonë zgjedhjet e tua. Mendoj se dashuria është e papritura më e bukur që të ka ndodhur." E kështu që referohet romancës me Romeo Veshaj. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë situatë?